Rreshtet e disa ditëve më parë tani janë harruar tërësisht dhe plazhi i Durrësit i është thyer ditëve të veta më të gjurmshme. Fundi i muajit korrik padyshim që shënon dhe kulmin e sezonit të pushimeve, ndërkohë që bregdeti i Durrësit, duke filluar që nga shkëmbi i Kavajës dhe deri në gjirin e Larzit, është vend ku pjesa më e madhe e turistëve, vendosë të huaj, ndalin vrapin për të freskuar në det apo për të marrë rrezet aq të shumë kërkuara të diellit. Gjatë muajve të verës nuk është vetëm bregdeti, por e gjithë zona plazhit të Durrësit që ndryshon tërësisht pamjen. E gjithë zona plazhit përfshihet nga atmosfera verës, nga atmosfera që sillin qindra mijëra njerëz që vijnë që ikin dhe që e bëjnë plazhin të shtrohet në diçka ndryshe. Gjithçka në plazh, jo vetëm deti dhe rrëra, të kujtojnë këtë atmosferë. Nën rrugën e zonës trafiku është rënduar, por duket sikur njerëz janë mësuar tashmë. Në fund të fundit tashmë ata me pushime kanë ardhur dhe nuk ndodh gjë pse presin dhe pak. Dyqanet e shumta ndryshojnë pamje, kudo është vetëm rroba banjo, peshqir plazhi, lodë të ndryshme dhe gjëra të tjera të kësaj natyre. Sapo kalon urën e lanit, duket sikur nuk e hyr në një qytet tjetër, por që nuk ngjason as pak me atë lagje të Durrësit të dy muajve më parë. Turizmi në përgjithësi kudo në vendin tonë ka probleme, siç ka probleme edhe në zonat e plazhit të Durrësit. Jo rradhëherë vet pushuesit i kanë shpërur ata. Ata i thon problemet, por përsëri vinë në Durrës. Dëshira e tyre është që gjërat të përmirësohen dhe jo që ata të praktikojnë bregdetin. Plazhi i Durrësit është me të vërtetë kur e qendra pushimit në vend. Numri më i madh i vizitorëve ndalet pikërisht këtu. Dhe përmirësimi i motit bëri që kjo fundjavë ta kthej plazhin përsëri në identitet.